Air Albania nis fluturimet e para në linjën Tiranë-Stamboll. Kompania ajrore shqiptare ka marrë certifikimet e duhura sot. Autoriteti i aviacionit civil pas Turqisë thotë se fluturimet e tjera do të nisin drejt aeroporteve italiane, atje ku edhe fluksi i lëvizjes është shumë i madh. Zbulohet se edhe një shtetase tjetër indiane ka marrë pasaportë shqiptare në shtator të vitit 2018. Ajo është bashkëshortja e një prej vëllezërve që kërkojnë për mashtrim me $1 miliard. Të tre indianët kanë dhënë si adresë banimi apartamente nga zona e liçenit të thatë dhe janë edhe në listat e votimit për zgjedhjet e 30 qershor. Nisi në gjykatën e krimeve të rënda gjyqi për Sajmir Tahirin, ish ministri i brendshëm. Prokuroria ka paraqitur dosje në gjykatë me plot 56 fashikuj me fakte për çështjen ndaj ish ministrit dhe disa prej ish drejtuesve të policisë. Sot u dëgjuan palët. Ne do të lidhemi tani me Anila Hoxhën, e cila po e ndjek këtë proces. Anila, të përshëndes, çfarë ndodhi sot në gjyqin ndaj Sajmir Tahirit? Përshëndetje Ilir. Në fakt, procesi po zhvillohet prej 5 orësh me dyert të mbyllura, përderisa është seanca paraprake dhe në seancë paraprake, sipas kodit të procedurës penale, nuk lejohet askush tjetër përveç palëve që janë prokuroria, avokatët dhe të pandehurit dhe gjykata, për shkak gjithashtu dhe të ruajtjes së sekretit hetimor. Nuk dihet ende se çfarë është thënë, megjithëse burime jo zyrtare më thonë se ka patur një debat të fortë mes ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, avokatit të tij Maksim Haxhia dhe prokurorëve, sikurse më thanë burime prezente në gjatë që vazhdojnë të jenë në seancën paraprake. Ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri ka insistuar dhe ka këmbgjuar gjatë këtyre orëve që t'i lexohen dhe t'i thuhen në gjykat provat konkrete për çfarë veprimesh konkrete dhe ku është ai implikuar. Për këtë arsye Tahiri ka këmbgulur duke ju thënë 3 prokurorëve të krimeve të rënda që t'i depozitojnë dhe t'i tregojnë gjykatës hapur në seancën paraprake se cila është veprimtaria konkrete në dyshimet e prokurorisë. Nga ana e atyre, 3 prokurorët e çështjes po lexojnë fashikujt e hetimit, të cilat përpara se të niste seanca gjyqësore për shkak të volumit të tyre të lartë, u transportuan nga zyrat e prokurorëve në katin e 3, u transportuan me një karrocë në seancën e gjykatës së krimeve të rënda. Në këtë proces, siç dihet, ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri është në akuzë për veprën e trafikut të narkotikëve e gjithashtu grupit të strukturuar kriminal. Gjithashtu në këtë episod, përveç Sajmir Tahirit, janë në akuzë gjithashtu edhe 3 ish zyrtar të policisë së Vlorës, ish drejtori i policisë së Vlorës Jail Çela, i cili vazhdon të jetë në kërkim prej një viti, ish zyrtari i policisë tjetër Gjergji Kohila e gjithashtu edhe ish zyrtari Sokol Bode. Të 3 ata megjithëse janë në arati, përfaqësohen nga avokatët e tyre të caktuar nga familja dhe të afërmit e tyre. I vetmi që është në proces gjyqësor sot, që ka ardhur dhe ka hyrë te krimet e rënda në orën 10 të mëngjesit, është vetëm ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri së bashku me avokatin e tij mbrojtjes. Siç duket, ka gjasa që ky proces të vazhdojë të zgjatë dhe në përfundim do të duhet të ketë një vendim nga gjyqtarja e çështjeve paraprake, zonja Emiliana Muça, e cila pritet të shprehet me një vendim nëse nga gjithë volumi i këtyre fashikujve hetimor, kjo çështje duhet apo jo të kaloj në gjykim themeli. Dhe nga ana tjetër, 2 janë opsionet për gjyqtaren Emiliana Muça. E para të shprehet me një vendim nëse çështja do të gjykohet, edhe e dyta mund të japë një vendim ndoshta, sikurse parashikon të paktën ligji, mund t'ia kthej edhe prokurorisë për veprimet të mëtejshme hetimore. Pra, këto janë 2 vendimet të cilat duhet i marrë gjyqtarja në seancë paraprake. Por nga ana tjetër, në rast se gjykata do të vendosë që kjo çështje të kalojë sot për gjykim në gjykim themeli, do duhet gjithashtu që palët të shprehen për kërkesat e tyre paraprake. Më herët unë kujtoj këtu se avokati Maksim Haxhia ka lënë të hapur dhe të nënkuptuar mundësinë që mund të kërkohet dhe gjykimi i shkurtuar, po sidoqoftë këto janë deklaratat e avokatit mbrojtës që siç dihet çdo avokat dhe çdo mbrojtës ndjek strategjinë e tij për të përfaqësuar interesat e klientit. Kështu që nuk mund të themi në mënyrë të prerë se cilat do të jenë kërkesat e avokatit të ish ministrit të brendshëm e gjithashtu cilat do të jenë kërkesat e 3 ish zyrtarëve të policisë, të cilët vazhdojnë të jenë në arati. Anila, sot pritej që të jepej pretenca edhe për Klement Balirin, nuk ndodhi kjo gjë apo jo? Dhe pse? dështoi për herë të dytë shpallja e pretencës për shtetasin Klement Balili, i cili vazhdon të mbahet në paraburgim që prej ditës që ai u vedorzua pranë policisë së shtetit. Shkak për dështimin e shpalljes së pretencës nga ana e prokurorit Enei Nakuçi u bë mungesa e
Klement Balilit, e gjithashtu edhe mungesa e avokatit të tij mbrojtës Theodori Sollaku. Kujtoj këtu se avokati Theodori Sollaku ka munguar dhe në seancën e mëparshme, pasi kishte depozituar një raport mjekësor që e shpallte atë me probleme mjekësore deri në datën 16 mars. Në datën e sotme, Theodori Sollaku, më falni, nuk kishte depozituar asnjë shkak se përse ai mungonte. E ndodhur në këto rrethana, gjykata kërkoi mendimin dhe kërkoi një avokat tjetër kryesisht për të mbrojtur interesat e Klement Balilit. U caktua avokati Remzi Ponari, i cili kërkoi kohë për të njohur me fashikujt e hetimit në mënyrë që më pas të shpallej dhe pretenca nga prokurori. Për këtë arsye, gjyqtarja e krimeve të rënda e shtyu shpalljen e pretensës për në datën 2 prill. Anila, policia bëri të ditur sot se ndaloi 3 bashkëpunëtor të vrasësit Jurgen Kurtit. Si u arrit në zbardhjen e kësaj ngjarje dhe cili ishte motivi? Siç duket Ilir, në kohët e fundit të paktën disa ngjarje janë zbardhur dhe shkuar drejt gjurmëve të autorëve të dyshuar, veçanërisht përmes kamerave të sigurisë. Në të njëjtën mënyrë u zbulua edhe një ngjarje, një krim i para pak ditëve në qytetin e Shkodrës, ku përmes kamerave të sigurisë u zbulua se si ishte ndjekur viktima përmes një automjeti i cili më pas u gjet dhe u sekuestrua nga policia. Përmes kamerave të sigurisë edhe në Tiranë është zbuluar se si autori dyshohet se ka qarkulluar me njëherë mbasi ka ekzekutuar Jurgen Kurtin i moshës 26 vjeç. Autori është ndihmuar nga 3 të dyshuarit për t'u larguar nga vendngjarja. Është dashur një punë voluminoze nga ana e sektorit kundër krimeve të jetës dhe nga ana e sektorit kundër vrasjeve në policinë e Tiranës, të cilët mendojnë dhe thonë se e kanë zbardhur këtë vrasje, por sidoqoftë nuk kanë dhënë ende motive të qarta se për çfarë shkaqesh u vra Jurgen Kurti. Të arrestuarit janë Alessio Berberi, 33 vjeç, Olsi Qallia, 22 vjeç dhe Elsi Lavendi, 21 vjeç, lindur në Athinë dhe banues në Tiranë, po ndërkohë është në kërkim dhe një person tjetër. Policia nga ana e saj në versionin zyrtar thotë se ka sekuestruar gjithashtu për dobi të hetimit dhe si prova materiale një automjet, një armë e gjithashtu dhe disa telefona të cilat janë dërguar menjëherë në laboratorin e kriminalistikës për të nënshtruar ekspertizës kriminalistike. Prokuroria dyshon se këta të rinj të arrestuar gjatë ditës sotme, megjithëse kanë qenë të identifikuar që prej ditës së dielshme, kujtoj këtu se një operacion për kapjen e njëri prej këtyre personave është zhvilluar nga agentët kundër krimeve edhe në liçenin e Thatë për të rënë në gjurmët e njërit prej këtyre 3 dyshuarve. Policia dhe prokuroria dyshon se këta të rinj të ndaluar janë shokët, përveç se bashkëpunëtorët, e personit të riu të 4 i cili është shpallur në kërkim. Jurgen Kurti, 26 vjeç, ishte një person publik kohët e fundit, ai njihej si menaxheri i VIP-ave, po ndërkohë edhe për drejtsinë ai ishte një person i njohur. Kohët e fundit ai ishte përfolur për vrasjen dhe u dyshua si njeriu që kishte vrarë babain e tij, po nga hetimi u dol në përfundim se në fakt babain e tij e kishte vrarë daja e Jurgenit. Nga ana tjetër u dyshua gjithashtu edhe për një vrasje në Durrës, për vrasjen e biznesmenit Agim Arapi, po edhe për këtë vrasje nuk pati prova dhe Jurgen Kurti nuk u fajsua fajsim dhe si ekzekutor i biznesmenit Agim Arapi u akuzua një person tjetër i afërm me Jurgen Kurtit. Megjithatë, pistat ngelen ende të hapura. Prokuroria dhe policia, prokuroria nga ana e saj ka nisur hetimet për vrasje me paramendim. Për këtë vepër është regjistruar këtë çështje. Prokuroria dhe policia ndërkohë besojnë se janë shumë afër edhe faktet e pistës, pavarësisht provave shkencore të mbledhura që vërtetojnë të gjithë dinamikën se si vrasi dhe njeriu që goditi për vdekje Jurgen Kurtin u largua ndihmuar nga shokët e tij dhe këtë fakt e vërtetojnë kamerat e sigurisë të instaluara në rrugët e Tiranës. Po Ilir. Anila Hoxha, falenderoj për këtë raportim të detajuar të kronikës që na bërë, gjithë bllokut të kronikës. Falenderoj. Në mesin e muajit prill, Air Albania nis fluturimet e para në linjën Tiranë-Stamboll. Kompania ajrore shqiptare ka marrë certifikimet e duhura. Sipas autoritetit aviacionit civil pas Turqisë, fluturimet e tjera do të nisin drejt aeroporteve italiane, atje ku edhe fluksi lëvizjes është shumë i madh. Autoriteti i aviacionit civil njoftoi se ka përfunduar certifikimin e kompanisë ajrore Flamur të Shqipërisë, Air Albania, duke i hapur rrugë nisjes së fluturimeve nga kjo kompani. Fluturimet do të fillojnë në aeroportin e ri të Stambollit. Kompania Turkish Airlines bashkë me organizatat e asociuar me të është duke u zhvendosur në aeroportin e ri ndërkombëtar të Stambollit dhe shoqëria Air Albania do të filloj fluturimet në këtë aeroport që besoj ka një datë fikse rreth mesit të muajit prill. Air Albania ka kryer regjistrimin e avionit të parë, i cili ka mbritur në Rinas
dhe do të bëjë linjën Tiranë-Stamboll. Por sipas kreut të aviacionit civil, ai do të pasohet nga të tjerë që do të fluturojnë në Evropë dhe veçanërisht në tregun italian, ku është edhe fluksi më i madh. Jemi informuar që shumë shpejt kompania do të sjellë në flotën e vet avionin e dytë, i cili do futet në tregun evropian. Fillimisht destinacionet për cilat jemi informuar është destinacioni midis Tiranës dhe Stambollit. Më pas do të jenë 3 aeroporte në Itali, përkatësisht Roma, Milano dhe Bologna, dhe gjithashtu aeroporti i Londrës. Sipas kreut të aviacionit civil, nisja e fluturimeve nga kjo kompani pritet të ulë çmimin e biletave që paguajnë shqiptarët për të fluturuar. Nuk duhet vë shifra, jam i sigurt duke parë strukturat e kostos së kësaj kompanive për shkak të planit biznesi që ka paraqitur, që çmimet do jenë akoma më të lira. Procesi i krijimit të Air Albania nisi në maj të vitit kaluar, kur shoqëria Air Albania bëri pranë qeverisë shqiptare kërkesën për krijimin e një kompanie kombëtare flamurmbajtëse. Kompania zotrohet nga 3 aksioner: MDN Investments, Alp Control SHA dhe Turkish Airlines, ku pala shqiptare ka mazhorancën me 51% të aksioneve. Si një përgjigje për incidentet e shtuara me mjekët të cilët dhunohen gjatë detyrës tyre, kryeministri Edi Rama premtoi rëndim të dënimeve në kodin penal. Incidentet e shumta kohët e fundit nga ku janë dhunuar mjekët detyron qeverinë ta shpërsojë dënimet e parashikuara në kodin penal për dhunuesit e bluzave të bardha. Dhe goditja për shkak detyrës do të hyjë në një kornizë të re, pa mundësie për diskrecion nga ana e prokurorëve dhe gjykatësve. Pa mundësie për të thënë jo ishte goditje, jo s'ishte goditje, jo i ra me mendje, jo ra pa mendje, jo po kur i ra se kishte mendjen, ai që hëngri goditjen dhe prandaj ky që dha goditjen s'ka faj që ai nga që s'kishte mendjen mori goditjen. Dhe kështu kush godet del përsëri i lirë në rrugë për të goditur përsëri. Por dhe përcaktimi i kufive të spitaleve është një domosdoshmëri. Nuk mundet dot të vazhdojmë në spitale që u ngjajnë stacionave të trenit në filmat e Far West. Nuk mundet. Nuk mundet dot të vazhdojmë me spitale ku s'merret vesh kush është kush. Kryeministri nuk pajtohet me konstatimet për largime masive mjekësh nga Shqipëria. Nga fillimi i 2018-s kemi 340 mjek të rinj të punësuar në sistem. Në ndërkohën kur kazani zihen për mjekët që kanë ikur gjithë dhe në Shqipëri kanë ngelur vetëm veteriner që shërbejnë në spital. Rama nuk i kurseu batutat me mjekët, edhe për shëndetin e tij. Mos u dorëzoni dhe kur ndjeheni keq nga sulmet që ju i bëjnë kategorisë tuaj, ngushëllohuni duke menduar për mua. Mua nuk i bëjnë sulmet si kategori, mi bëjnë si person. Dhe siç e shikoni, jam gjallë. Dhe vetëm jam gjallë, po pavarësisht se ç'keni dëgjuar, nuk kam ende nevojë për ju. Zbulohet se edhe një shtetase tjetër indiane ka marrë pasaportë shqiptare në shtator të vitit 2018. Ajo është bashkëshortja e një prej vëllezërve që kërkohen nga India për mashtrim me $1 miliard. Të 3 indianët kanë dhënë si adresë banimi apartamente në zonën e liqenit të thatë dhe janë edhe në listat e votimit për zgjedhjet e 30 qershorit. Ata duhet votojnë në një shkollë në Sauk, ndërkohë prokuroria po vijon hetimet që përfshin edhe Ministrinë e Turizmit, por dhe të gjitha njësitë vendore për lejet e ndërtimit që kanë marrë 2 indianët. Le të ndjekim Juri Ristanin. Ndodhemi në njësinë administrative të Farkës, pjesë e Bashkisë së Tiranës. Në morinë e listës së zgjedhësve për zgjedhjet vendore që mbahen në 30 qershor, janë dhe emrat e 2 indianëve, Nitin dhe Çetan Kumar Sandesara. 2 indianët që kanë 9 shtetësi shqiptare akuzohen dhe kërkohen të ekstradohen nga autoritetet e vendit të tyre për vjedhjen dhe pastrimin e $1 miliard amerikan. Në fillim të këtij viti, Nitin Sandesara u shpall konsul nderi i Shqipërisë në Nigeri, një mandat ky i ndërprer në mënyrë të menjëhershme nga Ministria jon e Punëve të Jashtme. Nëse ju referohemi listave të zgjedhësve të afishuara në njësinë administrative të Farkës, Nitini dhe Çetan Kumari kanë përkatësisht numrat 432 dhe 434. Ndërkohë, numri 433 në listën e zgjedhësve është bashkëshortja e një prej 2 vëllezërve. Ajo quhet Dipti Ben Sandesara. Gruaja ka marrë 9 shtetësinë dhe pasaportën shqiptare në shtator të vitit të 2018, disa muaj pas bashkëshortit të saj. I vllai Dipti Ben Sandesarës u arrestua pak ditë më parë në aeroport, ndërsa dyshohet se gruaja mundi të largohej nga Shqipëria.
Ndërtesa pas shpinësimi në zgjedhjet vendore që mbahen në 30 qershor të 2019 do të kthehet në qendër votimi me numër 208301. Këtu presupozohej që 2 biznesmenët indian me 9 shtetësi shqiptare, Nitin dhe Çetan Kumar Sandesara, të votonin. Për Top Channel, nga zona e liçenit të Tha Tiranë, Juli Ristani. Një ditë më parë, Ministri i Jashtëm Gent Cakaj liroi nga detyra konsullin e nderit të Shqipërisë në Nigeri, i cili u emërua në janar disa ditë përpara se Ditmir Bushati të lindte ministri, ndërsa sot Ministri Cakaj tregoi se kishte larguar edhe 20 diplomat nga detyra, duke thënë se Shqipëria nuk është e miqve, e kushërinjve, e klaneve apo krushqive. Megjithatë, zoti Cakaj nuk tregoi asnjë emër. Në konferencën e parë për shtyp, ministri në detyrë Gent Cakaj njoftoi një valë shkarkimesh nga Ministria për Europën dhe punët e jashtme. Kam vendosur të shkëpus marrëdhënien me një pjesë të punonjësve që nuk përmbushin as kushtet ligjore, as kushtet minimale profesionale për kryerjen e kësaj detyre, e lere më pastaj mbështetur ambicjen e kësaj qeverie e vizionin e kryeministrit Rama për ta quar në lartësinë e merituar për faqësimin ndërkombëtar të Shqipërisë. Numri i të prekurve nga kjo iniciativë reformatore do të shkon për mbi 20. Ministri Cakaj nuk i bëri publik emrat e 20 të larguarve nga ministria që i drejton, por si shkak kryesor renditi nepotizmin. Shqipëria nuk është e miqve, nuk është e kushërinjve politik, apo klaneve e krushqive të kujdo qoftë, por është dhe të gjithëve pa dallim dhe meriton të përfaqësohet nga më të dalluarit. Gjatë konferencës për shtyp, ministri Cakaj shpjegoi se si do të zëvendësohen 20 të larguarit nga Ministria për Europën dhe punët e jashtme. Duke u mbështetur në shembullin kuptim plot të 373 ekselentëve që janë bërë pjesë e administratës, në përputhje me frymën e vlefshme të paktit për universitetin, i ftoi të gjithë interesuarit potencial për të aplikuar për vendet vakante në shërbimin diplomatik. Top Channel i kërkoi Ministrisë për Europën dhe punët e jashtme listën e 20 personave të larguar nga kjo ministri, por deri tani asnjë përgjigje. Muhamet Veliu, Top Channel, Tiranë. Deputetët e rinj që vinë nga lista e Partisë Demokratike së shpejti do të krijojnë grupin parlamentar të tyre. Këtë e konfirmoi Myslim Murizi, deputeti që nuk e dorëzoi mandatin. Grupi i ri ka një kërkesë, listat e hapura, por për Damian Gjiknurin e caktuar nga Partia Socialiste për Reformën Zgjedhore nuk ka shumë gjasa që kjo të realizohet. Myslim Murizi, njëri nga 2 deputetët demokrat që nuk ju bind vendimit për lënien e mandatit, në intervistë për Top Channel tregon hapin e radhës që do të hedhë bashkë me të tjerë deputet demokrat, që zunë karriget bosh të kolegëve të tyre dhe planet për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Me grupin parlamentar që do të krijohet shumë shpejt, në shtatënjën bëhemi 7 nga PD-ja, se do të vijë dhe ish kryetari i PD-s Peqinit, do të jetë në deputet, por edhe me pjesën që kanë zëvendësuar listat e LSI-s, unë si Myslim Murizi, nuk di se sa do të meci fjala me përfaqësues tjerë PD-s në atë kuvend, do të akuzoj veten time në ndryshim të sistemit zgjedhor, se kodi është artific. Kodin nuk kanë dashur sepse gjitha palët kanë tentuar të fusin duart tek votat. Komisioner nuk duhet jenë politik dhe ka administratë siç është pjesa e arsimit, mësues, duhet ta shpërsu kodi penal për shit blerjen e votës, si për blerësin edhe për shitsin. Deputeti Murizi shpjegon se ai dhe opozita e re do të ngulmojnë për listat e hapura. Listat e hapura sjellin demokraci brenda subjekteve politike, vrasin servilizmin, shkojnë para qytetarëve dhe vinë në emër të qytetarëve në ato karrike ata që zgjidhen nga qytetarët. Listat e mbyllura kanë shtuar servilizmin, kanë nxitur orekset e kërmive politik për të monopolizuar karriket në atë kuvend. Ndërsa Damian Gjiknuri, njeriu që ka udhëhequr betejat elektorale të socialistëve, i rikthyer në Partinë Socialiste si sekretar për çështje zgjedhore, i pyetur për listat e hapura thot: Ky është një proces tjetër i hapur, kushtetues apo dhe ligjor, i cili do të kërkoj kohën e saj. Partia Socialiste është e hapur për çdo lloj konsulte me të gjithë partitë opozitare apo qoftë ato që janë në kampin e mazhorancës dhe mendoj që ky është një proces që do të ndodhë pas zgjedhjeve vendore për të parë konsultime të gjera nëse do të kemi nevojë edhe për ndryshime të karakterit sistemik. Do synojmë kompromisin për reformën zgjedhore, thekson Gjiknuri, por shanset që lokalet e 30 qershorit realizohen me një kohë të ri, sipas tij janë pakta. Ky draft do të vlejë për zgjedhjet e tjera, pasi tashmë jemi në një fazë finale të përgatitjes së zgjedhjeve dhe institucionet e zgjedhjeve
kanë filluar të formsohen. Kështu që do të ishte pamundur dhe e nxituar për mendimin tim, po dhe për shkak të traditës në këtë proces, që të miratojmë një kod për njëherë dhe ta zbatojmë në këto zgjedhje lokale. Edhe avokatët e Korçës ju bashkuan protestës si reagim për vrasjen e kolegut të tyre në Elbasan disa ditë më parë. Dhoma e avokatisë në Korçë ka vendosur të bojkotoj proceset gjyqësore në shenjë proteste për ngjarjen e rëndë të shënuar në qytetin e Elbasanit, ku u vra avokati Rafik Gura. Në shenjë solidarizimi, avokatët e Korçës janë mbledhur para gjykatës së shkallës së parë, ndërsa kanë deklaruar se për 3 ditë radhazi do të bojkotojnë të gjitha proceset gjyqësore. Arben Lena, kryetari i dhomës së avokatëve në Korçë, dorëzoi edhe shkresën për shtyerjen e gjyqeve pranë gjykatës së faktit Korçë, ndërsa deklaroi se avokatët ndihen vazhdimisht të rrezikuar në punën e tyre, duke sjellë në vëmendje 2 rastet tragjike me vrasje që janë regjistruar në vendin tonë. Në vijim të masave të marra në lidhje me këtë atentat, dhoma kombëtare e avokatisë ditën e djeshme në orën 5 pasdite ka marrë vendim që të pezullohen të gjithë shërbimet avokatore nga data 27, 28, 29 mars, duke mos u afruar asnjë shërbim avokator pas pranë gjykatave, as pranë organeve të ndjekjes penale, siç janë prokuroria dhe policia. Përjashtim nga ky bojkot, do bëjmë vetëm ato masat e sigurimit të cilat janë detyrueshme, si dhe asistenca ligjore për të miturit. 70 avokatë të dhomës së avokatisë Korçë, që përfshin edhe Pogradecin, vendosën të gjithë bojkotin e proceseve gjyqësore me një afat 3 ditor. Punonjësit e uzinës së armëve në Poliçan protestuan sot sepse prej një vit e gjysmë nuk po marrin pagat, ata dolën te dera e impjantit ushtarak. Në protest ishin dhe ish punonjës që kanë fituar gjyqet për shkurtim nga puna dhe nuk kanë marrë dot asnjë kompensim. Punonjësit e kombinatit mekanik të Poliçanit kanë protestuar përpara kombinatit duke kërkuar pagat e pamarra prej një viti e gjysmë. Protestës janë bashkuar edhe ish punonjësit e kombinatit, të hequr padrejtësisht nga puna, të cilët edhe pse kanë fituar të gjitha proceset gjyqësore, nuk kanë marrë asnjë lek. Pika e dytë është për punonjësit që kanë fituar gjyqet dhe janë në proces gjyqësor, edhe këta nuk kanë marrë lek. Pika e tretë është kemi 4 vjet kërkojmë trajtimin e veçantë dhe nuk na është dhënë mundësia, e ka kthyer 2 herë Ministria e Financës. Dhe pika e 4 është për vazhdimin e mëtejshëm të uzinës, për kombinatit, e çurinë e punës. Kam dalë e pa punë, kërkoj punë. Kërkoj dhe lek të gjyqit që kam 3 vjetë të zyre përmbarimore, kam 5 milion për të marrë, s'më kanë dhënë asnjë lek. Detyrim. Po, të gjyqit të punës. Për të drejtën që më hoqën pa të drejtë nga puna. Punonjësit kanë deklaruar se në qoftë se nuk do të plotësohen kërkesat e tyre, ata do t'i përshkallëzojnë protestat përpara Ministrisë së Mbrojtjes deri në grevurie. 10 zjarre kanë shpërthyer në Lushnjë që prej janarit. Moti i thatë kanë nxitur flakët të cilat kanë shkaktuar mjaft dëme. Sipas drejtuesve të zjarfiksëve në këtë zonë me vetëm 2 mjete, kjo situatë është e papërballueshme. Në Lushnjë për këtë vit ka patur një numër të konsiderueshëm vatrash zjarri. Sipas shefit të zjarfiksëve në Lushnjë, Fatmir Bozi, që nga janari ka patur rreth 60 vatra zjarri. Kryesisht të zjarre kanë qenë në dru frutor dhe më i fundit ishte të hënën, ku nga flakët u përfshin një pjesë e varrezave të qytetit, si dhe 10 hektar dru frutor të zonës. Edhe pse ndërhyrja ka qenë e menjëhershme, fuqia e zjarrit ka qenë e papërballueshme nga 2 mjete zjarfikse të qytetit. Problemi është te kjo zonë që jemi tani, që ka hyrë në këtë pyllin që shikoni këtu, që është problem sepse është e pakalueshme nga mjetet zjarfikse. Po punohet me krah, janë zjarfiksit, janë punojësit e ndërmarrjes pasurisë publike. Dua që të bëj një apel që njerëzit që punojnë, që pastrojnë, që kryejnë punime të ndryshme bujqësore, të shmangin në maksimum zjarret. Zjarret që i nisin si për gjë të vogël, por që kthehen në një katastrofë të madhe sepse dalin jashtë kontrolleve. Shkaqet për rënien e zjarreve janë të ndryshme, por nuk janë të pakta rastet që ka patur zjarrvënie të qëllimshme. Për zjarrin që ra ditën e hënë, policia e Lushnjës nisi hetimet dhe shoqëroi 2 punonjës të varrezave publike të qytetit. Sipas burimeve policore, këta punonjës pas pastrimit të varrezave kanë vendosur t'i djegin ato çfarë kanë pastruar, por zjarri i ndihmuar edhe nga era ju ka dalë jashtë kontrollit.
Në rrjetet e peshkatarëve të Vlorës kanë rënë sërish peshkaqenë, ata kanë kapur një të tillë të quajtur bishtë dhelpër, një specie e parezikshme për njerëzit, megjithatë e pazakontë për ujërat në zonën e Gjirit të Vlorës. Peshkatarët thonë se ky lloj peshkaqeni është i parezikshëm, por ngrohja globale ka bërë që kohët e fundit në rrjetet e peshkatarëve të ngecin apo të bien specie të tilla. Ky lloj peshkaqeni është i veçantë dhe peshkatarët shprehen se nuk ka pasur të tillë më parë, ku sidomos struktura e bishtit të këtij peshkaqeni është krejtësisht e veçantë. Por peshkaqenët nuk janë të vetmet specie të ralla që po shfaqen në ujërat e Gjirit të Vlorës. Një gjitar i rallë për këtë zonë është edhe foka, një e tillë me gjatësi 1.2 metra, është futur në ujërat e portit të peshkimit në Radhim, duke lëvizur në mes të anijeve të peshkimit. Ky gjitar i ujërave të ftohta është tërësisht i pazakontë për ujërat e ngrohta të Gjirit të Vlorës. Lezhë është një nga zonat ku janë gjetur shumë objekte arkeologjike dhe ka një pasuri etnografike të madhe, por qyteti i Varit Herojit Kombëtar nuk ka një muze. Gjithë pasuria muzeale e këtij qyteti qëndron e mbyllur në një bodrum. Le të ndjekim Kristina Pemajn. Kjo dhomë ka në brëndësitë e saj një histori mijëra vjeçare të qytetit e Lezhës. 841 objekte qëndrojnë të mbyllura në bodrumin e bibliotekës së qytetit e Lezhës në pamundësi për të vizituar nga askush. Lezhë është një ndër qytetet më të lashta dhe me mjaft vlera historike, kulturore, arkeologjike dhe etnografike, por që shumë prej këtyre vlerave vazhdojnë të jenë të panjohura si për banorët e qarkut të Lezhës, ashtu edhe për vizitorët vendas dhe turistët e huaj. Kjo pasi shumë prej vlerave që mbart vazhdojnë të ekspozohen bodrumeve pa u vizituar nga askush, sepse mungon një muze historik etnografik. Paulin Zefi, përgjegjësi trashëgimisë historike kulturore pranë Bashkisë të Lezhës, shprehet se projekti është gati në pritje të miratimit dhe financimit të tij. Tek ishte shtëpia e Mlikëve, ish shtëpia e tërmetit, si i thonin dikur, dhe ka funksionuar deri në vitin 1991 kur kjo pronë mor nga familjarët. Se nga e kohë qyteti i Lezhës mbetet pa muze fatkeqësisht. Është qyteti kryesor, i cili ka numrin më të madh të objekteve të fondi muzeal më të pasur në vend. Gjithashtu kemi shumë objekte që kanë dalë nga zbulimet e ndryshme arkeologjike, pjesa më e madhe prej tyre ndodhen në Muzeun Kombëtar në Tiranë, por edhe Muzeun Arkeologjik Durrësit. Fatkeqësisht ne s'kemi vend për t'i ekspozuar. Ndërkohë edhe sot e kësaj dite nuk ka asnjë drejtjeshile për ndërtimin e këtij muzeu, ndërsa objektet do të vijojnë të jenë të mbyllura në ambientet e bibliotekës së Lezhës pa u vizituar nga askush. Vizitorët të cilët vinë në Lezhë kanë adresimin kryesor vetëm memorialin e heroit ton kombëtar, Gjergj Kastriot Skënderbeut. Më pas ata largohen në pamundësi për të njohur me pjesën tjetër të historisë. Se si është ajri në Tiranë, nivelin ndotjes apo i pluhurit, mund ta mësoni në një aplikacion që ka vënë në funksionim Bashkia e Tiranës. Çdo kush që është interesuar të mësojë se sa i ndotur është ajri në kryeqytet, mund ta mësojë atë nëpërmjet aplikacionit Tirana Ime. Në disa pika të Tiranës janë vendosur matësa inteligjent për nivelin e ndotjes së ajrit. Një nga gjërat që duhet vlerësoj jashtë është se kemi marrë, le themi, teknologjinë më të fundit. Edhe nuk ka tjetër në rajon, le themi, gjën më të avancuar që jo vetëm në amat të gjithë grincat sot planifikojmë lancimin e aplikacionit që mat ndotjen e ajrit në Tiranë, në kohë reale që çdo qytetar, ashtu si sot, ka akses tek kamerat e qytetit, ka akses tek raportimet, ka akses tek trafiku, duhet të ketë akses edhe në këtë informacion. Vendimarrja për të gjithë ne bëhet më e kollajt nëse të vërtetën e dim të gjithë. Ajri në Tiranë monitorohet në zonën e Kasharit, tek 21 dhjetori, e cila ka qenë gjithmonë një pikë nxehtë për sa i përket ndotjes për shkak të trafikut, rruga Elbasanit dhe sheshi Skënderbej. Sensorët inteligjent të matësve të vendosur përcjellin në kohë reale të dhënat mbi nivelin e ndotjes. Për të patur ajër sa më të pastër në Tiranë, Velia i propozoi shtimin e ditëve pa makina. Çdo muaj duhet kemi të paktën një ditë komplet pa makina, vetëm që qyteti të oksigjenohet dhe të rikuperojë gjithë ndotjen që ndodh nga trafiku dhe nga makinat në Tiranë. Propozimi fillestar që ne të kemi datën 5 maj edhe datën 1 qershor, ditën e dëshmorëve dhe ditën e fëmijëve. Patjetër janë data të shënuara, por janë kryesisht sebepe për të pasur një ditë totalisht pa makina të dedikuar këmbësorëve dhe të lëmë qytetin që të ventilojë. Theresa May pësoi tjetër disfat pasi parlamenti votoi kundër saj për Brexitin. Aq e hidhur ishte humbja sa në mesin e atyre që votuan kundër ishin dhe deputetë të partisë së saj si edhe 3 ministra.
Në një lëvizje të paprecedent ku 3 pjesëtar të kabinetit të kryeministres britanike dhan dorëheqjen pasi gjykonin se qeveria po luante rulet me jetën e britanikëve të thjeshtë, deputetët britanik me styre shumë nga Partia Konservatore në pushtet votuan kundër qeverisë. Deputetët me një shumicë prej 27 votash votuan një amendament që i mundson deputetëve që gjatë të mërkurës të votojnë një sër opsionesh për Brexit që mund të sigurojë një shumicë parlamentare, duke treguar muskujt e parlamentit kundrejt një kryeministre e cila punon fizikisht në zyrën e kryeministrisë, por që nuk po drejton dot faktikisht vendin. Votimi i së hënës në parlament dhe humbja e kryeministres e ka zhytur procesin e Brexit akoma më thellë në kaos, ku shumë deputet tashmë deklarojnë se një referendum i dytë apo zgjedhjet e parakohshme mund të zhbllokojnë impasin. Javën e kaluar Bashkimi Evropian ra dakord të shtyjë datën fillestare të largimit të Britanisë, që ishte 29 marsi. Për momentin Britania do të mund të largohet më 22 maj, nëse marrëveshja e Mayit aprovohet këtë javë. Nëse jo, Londra do të ketë afat deri më 12 prill për të deklaruar se çfarë planesh ka për mëtej. Çka po ndodh me procesin e Brexit, të kujton këngën e këngëtarit amerikan Paul Simon se ka 50 mënyra për të lënë të dashurën tënde dhe Britania e Madhe ende nuk po gjen dot një mënyrë të tillë deri më tani për të ndarë nga BE-ja. Urban Mana, Top Channel, Londër. Mbi 2600 faqe të ndryshme janë mbyllur nga Facebook për shkak të veprimeve të koordinuara dëmtuese. Ato kishin lidhje me Iranin dhe Rusin, por llogarit ishin hapur në Maqedoninë e Veriut apo në Kosovë. Facebooku njoftoi se ka mbyllur disa llogari nga Irani, Rusia, Maqedonia e Veriut dhe Kosova, duke përmendur si shkak për këtë lëvizje ato që i cilëson veprime të koordinuara dëmtuese. 2632 faqe, grupe dhe llogari gjithsej u hoqën nga Facebooku dhe Instagrami për aktivitet të lidhur me vendet e përmendura. 513 prej tyre ishin të lidhura me Iranin, 1907 të tjera me Rusin. Llogaritë e lidhura me këtë të fundit u hoqën në masë të madhe për shkak të veprimtarive të dyshimta. Një numër i vogël i tyre përmes sjelljes të koordinuar autentike ka publikuar përmbajtje të lidhura me lajmet dhe politikën në Ukrainë, përfshirë konfliktin në Ukrainën lindore, situatën në Krime, korrupsionin e të tjerë. Njoftimi vjen në prag të mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale në Ukrainë më 31 mars. 212 prej llogarive të mbyllura ishin me origjinë nga Maqedonia e Veriut dhe Kosova. Platforma e media sociale kohët e fundit ka marrë masa ndaj llogarive të tilla në shumë vende, pasi është kritikuar ashpër 2 vitet e fundit për zvarritje, të cilat i ka pranuar edhe vetë në zhvillimin e instrumentave për të luftuar ekstremizmin dhe operacionet e propagandës. Kompania mbylli edhe disa llogari të lidhura me Iranin në fillim të janarit. Mali Moravës mbi qytetin e Korçës është kthyer në zonën më të pëlqyer të rinjve për sporte në natyrë. Bashkë me ta ishte dhe Doriela Çule. Mali Moravës në Korçë, ky vegan natyror i cili arrin lartësinë 2042 metra, ofron një spektakël të vërtet, ndërsa është një mënyrë e mirë për të ushtruar sporte alternative duke nisur nga ato më të thjeshtat e deri tek ato të cilat falin adrenalin. I pozicionuar vetëm pak kilometra nga qyteti, Mali Moravës frekuentohet çdo ditë nga grup mosha të ndryshme. Përgjatë ditëve me diell të shumt janë të rinj që zgjedhin pikërisht këtë destinacion për të shplodhur përmes mënyrave të ndryshme, ndërkohë që pilot profesionistë të fluturimeve me parashut ofrojnë një spektakël në ajër. Unë kam rreth 11 vjet që fluturoj. Për një periudhë kam qenë pothuajse i përditshëm. Dhe këtu e shoh Moravën si destinacion nga që kosha këto vitet e fundit ka marrë goxha zhvillim turistik dhe pse jo një mundësi për të zhvilluar këtë lloj sporti. Kur kemi kohë të lirë gjitemi shpesh, sepse si të thuash të bën të ndihesh më mirë kur gjitesh në mal, kur bën ecje, sidomos në natyrë, ajri i pastër. Zakonisht shurët të diel gjitem në Moravë. Po edhe ditë të tjera kur kemi ditë fesash ose ditë të tjera. Me qindra qytetarë të Korçës i drejtohet Moravës çdo mëngjes, por edhe pasdite, duke refuzuar kështu të frekuentojnë palestrën, pasi në afërsi të Korçës ndodhet një tjetër palestër natyrore ku ndërthuret mundësia për të bërë sport me natyrën e gjelbër. Në Paris, cirku i diellit ka dhënë një spektakël madhështor.